Dhe djali thot, a ke bo njëherë llap në pjell? Kum bo, ma herët, A ndonjëherë. ke bo e këta? Po. Arrishe shumë, arrishe pak. Le, tash s'ke pyetja shumë e pak me rëndësi, hajde. Okej. A i kryt? Pyetja funit. Jo, kam dhe njërë. Po? O Gozak thot, thuj këti karit, par zotin ku karin kishe hum, thot. Qysh? A, me thash, o Kozak thot, thuj këti karit, ku karin kishe hum. A kupton, ka lidh karin me karin, a kupton çka ka bë? Qysh ku kishe humb? Thot, o Kozak Balan, thot, o pyete balan, këtë qysh? karin, ku karin kishe ik. A kupton? Po pa të keq, nuk është tu të ofenduar, është E di, vallaj s'kam koment. Hajde lëshoje. Ha, bel shohe, Kam- na çuna kam- pyetje prapë. Hajde. Pyetje prapë, o çuna, pyetje prapë. Hajde, hajde, Ha, hajde, si hajde, duken ta- intervistat e mia. Komentoni Që edhe pak. Valoni, Valon, Ai hajde be thash që një do i galaksi, kthehem. bile gjuma. Komentoni pak. Do rrinja 2 muaj live, ja kam shi motra, do thyr rekord. Nuk dal mo nga live. Ja Kit shi bash, motra. kit bash, kit bash. Juve edhe follow TikToku. Njerëz, hajde, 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 hajde. Nuk dali. Do thoni i duen lek. Më plasi kari, lek normal që më duen. Me këtë punë merrem, merrem me gjëra tjera. Kështu që mos më rruni karin, jo po knene, do rri live 24 orë, do i shirë Për dy. 2 muaj. Do mbyllem mbrëmë. Hajde kaloni dëknej, thojnë të kalojnë dëknej, na ne Kaloni çuna 3000 veta, ikni janë se s'duan audiencë, kam boll. Unë si ta marrish atë nopin. Hajde knej, hajde knej, hajde knej, hajde knej. Jam baba, Edhe follow jam cake me kozaku, follow nuk jam legena rrugësh. Ec. Këndon këto. Hiq atë Hajde, pill hajde, motrën hajde, që hajde, shajti, për dy. edhe këta që më ndjekin mu ta shifshin motrën ty, edhe në njëri, futi blok ty në, jo mute, blok, nuk ka drejt ai me më pa mu në emision, pill rrofsh, deri jashtë shifsha motrën të ndjekësh ti emisionin tim, deri jashtë të Hajde, shifa. hajde, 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 kejt, kejt, banu 500 veta njerëz. 500, 500, 500. Bllokoj moderator, jo mute, blok. Nuk kanë fytyrë këta me pa mu, nuk kanë kapacitet. Le të shohin këta tjerët. Shkojnë nëpër live të digjeneruar ne, jo këtu. Këtu ka Hajde, këtu për ka të- me net vetëm burra. Legen as ka këtu. Kush është legen, dali jashtë, më rruj karin. Na çuna, krejt ka pak, krejt ka pak. Hajde, merr kejt dy ka shti pak, bëj kejt ka pak, banu 500 vet njerëz. A keni lyp me kozin me lu me kozokin, hajde që Ka tash. ardhur një mesazh i bukur, Kozak thot pyete pak. Karin, ai Në fund, nëse e fitoj lojën tani. Okej, më fal. Hajde, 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 o çuna, vetëm like, vetëm like, vetëm like, pyete këtë karin. Hajde, kejt bash, Po, kejt bash, kejt pse bash, më kejt gjithë bash. mesazhet pyete këtë 10 karin? pik, 10 pik, 10 pik. Po pse më gjitha mesazhet pyete këtë karin, pyete këtë karin e burr? Pse më i shifsha motrën? Pse? 10 lula, 10, hajde 10 Ce, lula. ce, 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 o çuna 10 lule, 10 lule, krejt bashk. 10, 10, 10, edhe 9 lula. Krejt Gjuli, lule, edhe jam e 10 nuk lula, janë da, dikush. e pyetje të Opa. forta ashtu. Valmer Busi, Pyetje. faleminderit, Valmer, Kalama. hajde Valmer. Hajde, hajde, Valmeri. 6 lule, i shifsha motrën, as 6 lule nuk i. Edhe 8, Jo, hajde edhe 8 Ja shu vllai, mos ja shini herë pyete këtë pjellë, mas ja shu. Jo me ofendu. Pyete këtë karin është, a kupton, mrena normave, mos ja shini herë muhabetin. Hajde. Se ma shu djali herë që ofendoj njerëz, mos i shini herë të bë. A keni trut në vend ajo. E, ce, Edhe ce, shtatë ce, lule, ce. edhe shtatë, edhe Po çuna, shtatë, edhe i edhe shtatë, lule, hajde. edhe i lule. herë. E, ce, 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 ce. Edhe 7 lula, Edhe hajde. një më ja shifsha motrën. Ai zgjit lula kokosh, nosh, Bravo. hajde. Hajde. Bravo, rëp, her dyshër. Jep janë i goditje tash, jep janë i goditje tash si boksi. A Jep ke janë i kop goditje. challenge-in, a? Challenge-in po ec, her dysh më burgjynë e njoni më i shifsha rëp. Kop. Hajde dikush njerëz. Pyete pak këtë kokën e karit, thot njoni. O vaj, leni e burr tani më si qini rëp muhabeti. Hajde. Hajde, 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 lesë është djali mirë sa meti, për zotin. Rëp, unë e kam shumë për zemër këtë djalin, e du fort. rëp. Ec, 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 ec. O çuna krejt bash, krejt bash, Kejt bash, kejt bash, kejt Po bash. gjynë e kejt bash, njoni kejt me bash. shifsha motrën. O kozak, thënë tit, a ka bezdit, ma marit, ma në shkaj derë në banja. E, karin pill. O çuna, e, o redi, faleminderit o vllai. Krejt bash, krejt bash, krejt bash, krejt bash, krejt bash, krejt bash, her dysh, her dysh, her dysh, her dysh. Shia motrën, gjynë e njani më në gjë, bro. Hajde t'ja morëm që t'loj njerëz. Krejt ka pak, karin pill, thot njani. Muhabet kari u bo, vllai. Syzet janë syze 44. Po çuna, po i shifsha motrën pillë, burr. Po se morët i loje, turpi zotit. Ja fus një dy pompa, vari kari. Ja fus një dy viza, qa shi motrën. Ta lëshoj pa durt, ja shire. Hajde, a t'ja morëm njerëz që t'loja ju? E gati. Njerëz, sa ka mundësi? Kozan thot njoni thuj këti kar. O vllai, qit rëpte burri, i mesazhi Hajde, qit hajde, çfarë hajde, motën hajde, flezeshëm. Po na shpifet dhe po na çat karin seriozisht. Po le më shkruani mesazhe tamam më burri, jo pyete këtë karin, pyete këtë karin. E morëm vesh. Pyete karin. Ti them mirë pyete pidhin. Vazhdojmë? Hajde. Okej, Kozak thot ça bone? Jam një gocë. Po? Punoj thot banakiere. Po? Jam shumë kurioze thot, ta kisha takuar një herë këtë djalin nga Po? afër. A mundet të më jepni një numër kontakti? Yes, mund. Pse? S'mund. Se më babloga e gëhet kërkon me të ti Po ulu të po jo, s'jam i interesuar në vete. Në rëp shtëpi s'ka një gjë me pa i herë burr, si qia rëp, njerëz janë. Po, ja, s'kisha mujt. O Kozak thot pyete pak këtë Karin, a të ka thënë ndonjëherë? E, Kozak, o burr, mos e ba bajat. Ti Karin, Karin që sa herë, s'u morëm vesh kështu. Më fal, më fal, të kërkoj ndjesë. Jo, më fal, që sa herë je Kari Kari, o burr, ai Po. Më fal. Te të Vaj, okej. Kozak thot pyete këtë tipin thot, ë, a është e vërtet? A është e vërtet që je shumë tip i durueshëm, po kur nxefesh je shumë i keq. Po, e vërtet. E kam seriozisht. Po ti e, ti duhet të jesh pak chill, por tani je i famshëm, i shifsha rob, mos e merr çdo gjë. Më thuj ti mu Kari. Po. Mi më thuj ti mu Kari, mos mërzit. Jo, s'po thamën e. Po më thuj më çka ka me të thënë Kari, a kupton ka kar, a kupton ka dy lloj karash. Ka kar për keq dhe kar për mirë. A kupton, a ky Kari, erdhi ky Kari, me kuptim që ai keq. Nuk është e shame, varet se si e shpreh. Për shembull ti thotë njëri, "Ju erdhi ky Kari në i pilot i çmend që ecën plum." Po jo se po e shan ai, nuk po e shan. Thjesht po i thotë që është kar. A kupton? Nuk o e shan. A pëlqen lojën, a? Po, çe. Po prit bëj pyetje tjetër. Po? Vazhdoj. Kozak thot pyete pak Sametin, Samet. Në cilën moshë e ke menduar të martohesh? Në moshën 35 vjeç. Sa vjeç je ti vëlla? 32. Do me thënë për 3 vjet do martohesh. E ke kështu me moshë fikse? Po. Kozak thot sinqerisht bën shumë gabim thot që tallesh, po unë s'jam tu u tallë si qitër, kush po tallet, unë shaka jam tu bërë. Po. Kozak thot bën shumë gabim që tallesh me Sametin, se është shumë djalë i mirë thot, e njoh personalisht dhe shkoni shumë bashkë live. Ah, okej, okay, anë ide mirë, u kry. A kupton, ka dhe mesazh, o bish, ti kujton se janë krejt mesazhet me tul, ka dhe mesazhet mira. A kupton pse s'thu ti vërtet. bravo për mesazhin tani? Po për të Po, mira po. s'thoni bravo ju. Kur thu kari, thoni pse më thu kari. A kupton? Do Po, të thush dhe, për të po. mirën, faleminderit. A kupton? Po. Ç'është është, ç'është është. Okej, Kozak thot pyete pak këtë tipin, a ka patent? Po, kam. Nxirre. Patent shofer. Jo, s'e kam këto. Ah, vari kar. E ke lënë peng. Jo, e kam poshtë, e kam. Ajde, pra, okej, hape, hape, hape lojën, hape lojën. Hajde njerëz, hajde t'ja morëm një lojë, hajde. E, njerëz, e kena një dënim Pyetja për Kosovën, fundit, veç ej, një lojë pyetja t'ja fitojmë. fundit. Ja, e kryte pyetjet. A i kryt, ajde, vari kar. Ajde, çuna, çuna, Ajde, merr një e lojë ke- shif sa motrën. Kena ditë pa lyp, më, E bu, sa keme- erdha nga Kosova. Tre, Erdha e më në kem Kosovë. Kozak një dënim Nuk e për di ty. më, po e di si jam një atje në Kosovë, Rosa Met, se je shqiptar i Kosovës. E di si jam një në Kosovë. Do Po. vi në Kosovë tani tek pullër. Më kanë respektu tanë shqiptarët e Kosovës pa fund, kudo që kam shku. O Kozak, o djali mirë, si marë nuk vjen në Kosovë ti, po ç'a të thënë, ore? Po ç'a ke bërë Njerë, tjerë? a unë e kem një dënim për ty, veç inshallah për fitojmë një lojë, ju lut na dënimin keni me Po marrë çuna, dhe po vetë krejt çfarë bashkë, dënimi po më kem lanë për shta, Kosovën, mo, veç ju kam bë me Një lojë qesh, një kam manëm një ta orë. fitoj, ju lut na Kam- njerëz qito. Kam një orë që jam live, kam një orë që jam live, edhe rëpte motra tu bë intervista. Dhe unë kam interesin tim se fitoj lekë e Hajde. gjona ato, po. Jam tu e bë edhe për ju. Ju gjuni që gjuni. Kena kohë që s'kam hym tu lyptu, se kam pas sa punë tjera dhe kam qenë tu Këtë hyrë. bash, këtë bash, këtë bash, E ta shpërdorë gjona njerëz. personale, kalamaj në spitale, pidhi somës e qa halle, lloj lloj, nuk ka njeri pa halle. Këtë në bash. këtë botë. E ne, po ju them që tani do i kthem TikToku, do ja shi kemi motrën, dënim nuk do special lej më për njeri në për TikTok. Kosokin, njerëz. O, akaunti i ri ky, 2200. Njerëz e kemi një dënim Bani krejt special për follow. Kosokin, veç Edhe, ju lut na një lojë Ta fitojmë. janë dikush, për okej? TikTok, Hajde. Hapni krahun, do thoni, o, si po rri live 24 orë. Më do kari, nuk dal më nga Hajde. live, ja qira. 20 O, Bita. pikë, o njerëz, hajde 20 pikë. 20 pikë o çuna. 20 DJ pikë, Pacino 20 pikë, 20 shtunën. pikë. Mos harro. Po vllai, po të shtunën jena atje bablo. A i keni 20 pikë, o Super njerëz? hajde. DJ-ja je bablo. O Klot Çema. Respekte për çunat. Kush? Pesa. Respekte për çunat, rob ti kena vëllezër krejt aty rri për herë me ta jam bablokar. 20 pikë. Peka, krejt çunat që janë Mariusa, të gjithë aty bablok, këtu këtu. O don ta ruaj Zoti familjen o bablok. Sa met. Hajde 20 pikë, gjumni jo, e kemi anan special, keni mu përfasu farë dënimi, e kemi për Kozokin, se athove pranoj dënime, po, hajde. 20 lula njerëz gjuni, hajde 20 pikë. O çuna 20 lule, 20 lule, 20 lule. Shit, së të gju, hajde, hajde, 20 hajde, lule, o hajde. çuna. Hajde. 20 lule, o çuna, 20 lule, o çuna. 20 lule, o çuna, tani rëp, se keni super pyetje rëp. Tani, o Hajde, çuna. këtë bash, këtë bash, këtë bash, këtë bash, këtë bash. Njerëz, ja, kërkusheq. O moderatora, po me ishni këta shpifësirat më, mos ma prisni adrenalinën, pozitivitetin, me bo intervista, me pa njerëzit tamam me këto. Ishini këta pillucat nga live, më vari karin, shta mbeturina. Ikni të rrinë nëpër live të digjenerume, jo këtu. S'ka vend Hajde këtu këtë për bashk. njerëz. ndyrësira. Këtu ka një vend vesh për burra e njerëz Mam na tamam, ka e fund goca njerëz. tamam. Një dënim. E Kush ka njerëz me dorez, fytyrë, kush keni jo, dorez? vari karta. Ranks, faleminderit për giftin e parë. Hajde këtë bashk, këtë bashk, këtë bashk, këtë bashk, këtë bashk njerëz. O, Ju ti- lutna Kate, një dënim special e kemi Ka për rus, Kosokin. dili jashtë të qiva rap në pjell. O kozak po rrëmbejnë fëmijët, a e Opa. ke marrë vesh. Rëp të Kate, shtëpisë. Kate, Kate, Lula, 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 hajde të shto njerëz, vetima, Ka se hajde s'ku vetima. bërë. Ose pas kusht kismet atëherë. 5 Kloda, ec. Pyete këtë karin çfarë stili. Rungsi, Hajde, faleminderit, tani. Rungsi. O çuna, po gjynë njërin ai gjë, burr, ti bëjmë një Recep Huti, hajde Kate. Edhe më bëni krejt follow, se është account i ri, o çuna. Kate bash, Bëni Kate bash, krejt Kate follow. bash. Do të me borë që të loj njerëz gjithë shysh. O çuna, më bëni krejt follow, se është account i ri, më. Më bëni krejt follow, o çuna. Që ta shka dy fund, duam. fund o njerëz, fund, fund, fund. Vazhdo me pyetje, po ja pra të maroj loja, 20 sekonda vazhdo. Pyetjet tani janë pak të lezetshme, burr ky, o vlla, e disa djali mirë është ky Sameti, burr nga afër, për zotin. E disa djali mirë është, burr. Duhet ta përkrani, burr, përkrani me një lek, me Nuk një më gjë. këta ku korr mu. Jo më çat kam pak Po, shumë me përkrani. Recep. Besën e ki që po. Është shumë djali mirë ky, burr, për zotin. Pasha zotin po, Recep. Hajde. Pas sall më vdek Ne tani ditë natës. ja morëm lojën, Luana shkat. Po, Ah, tani e bojmë dënimin. vazhdojmë tani me pyetjet të çunave. Hajde ja morëm që Runi se do na bëjnë snipe me rëp shpirë. Snipe, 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 snipe. Do na bëjnë snipe o Hajde. çuna, më vdekshin rëp. Hajde snipe. Snipe i karit rëp. Qitë snipin, e ke pa si delaj bëjmë. Tani vazhdojmë. Hajde. Po ikni e ba blok me këto fjongo i shifsha motrë. Futi blok me, o moderator. Ishin këta mbeturina më dhe. Po ikni e shok, na lejnë rahatë, po në hallet tona, as jena tu u gacmu, as tu u sha, as tu u bë kurrë. Kozak thot, seriozisht pyete pak Sametin, Samet, sa shkollë ke? Ke edhe pyetje, nuk i ke gjitha pyetjet e këqija, ke edhe pyetje të mira. Sa shkollë, sa vite shkollë ka ky djali thot? Është gocë që pyet kjo. 13 vjet. 13 vite. 13 vjet. Po. Ke bërë shkollë. Po. Okej. Po Kozak thot, thuaj këtij tipit, a është e vërtet që kur kryen marrëdhënie seksuale me ndonjë gocë, je tip që rënkon më shumë se femra? Ja, s'është e vërtet. Nuk është e vërtet. Po. O Kozak thot, thuaj këtij kari, thot, a tu ka çanë një kari në TikTok? A tu ka ça kari në TikTok? Po, ma kanë qa karin shumë herë, po. A je mërzit, a ke dash një herë me ik? Po, kum dosh me ik, po apet jam rikthy, po. O Kozak thot pse kam një dyshim për këtë që s'ka shi asnjëherë pill thot. Ça tipa shka. Ua dorë Yes. visha o karder. S'është e vërtet, s'është e vërtet. A je, nuk je i virgjër domethënë. Jo. A më çuna jo që thonë ja i virgjër i virgjër. Sa më i virgjër, e ka heq virgjërinë o dau. Ka shi motrën. Lëshu pa Edhe dur. pyetja Qa mosh- tjetër. Okej, pyetja tjetër. O, o Kozak thotë, rëpt jam shumë kurioz ta di kur e ka heq virgjërinë ky. Kur je zhvirgjëruar shoh. Është me rëndësi, nuk du me kallëzu. Jo, jo, muar moshën ke me e thënë edhe kur kur je Në moshën zhvirgjëruar si 13, njeri. në moshën 13 vjeçe. Pas, po shumë i vogël edhe mos ja shira. Po çaç, çaç e vërtetë është. Hajde, lëshohe. Hajde, hajde. Hajde, hajde, Po hajde. çuna, hajde. kret bash bonus mision. Është djalë i mirë. Tani ke ca pyetje të forte. O ça pyetje kam me të bë tani mos do të bëj pyetje që do të do të rondis publikun në rëp. Do ta Tronditje trondisi- psikologjike. Kejt, sot TikTokin veç, banu një mi vetë njerëz, hajde. Hajde. O ça pyetje kam me të bë rëp, inshallah se harroja. Kena me djek, ja, ja, sot kena me djek TikTokin. Inshallah që se o të shifsha. Inshallah që se harroj. rëp. Inshallah Kena që se me harroj. djek TikTokin kejt, kena me djek veç një mi vetë, banu, hajde njerëz, se edhe na të bojmë një dënim Kozokit, hajde. Hajde, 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 do çuna herë dysh. rëp. Hajde Kam kejt hyrë bash, atë kejt bash, kejt bash, kejt Kam bash, kejt perdhen bash. kështu shive. Kejt Po, çuna, bash, më kejt duket bash, kejt sikur bash, jam kejt vracin bash. me sniper, Edhe pak ças 400 menoj. vet, 500 vet. Ju lut edhe Kozoki e ka një dënim special nëse e fitoj. Po çuna, a e kena një tip këtu që kur lahet në dush, e heq dushin nga priza. Çdo herë që lahet, do të thënë çdo ditë. A, a e kena një tip që ruhet edhe nga dushi, tu menu se do vdes në dush, më tu la, qia rëp. Unë e fiki për herë dushin, ja qia rëp dushin. Sa herë që lahem, biles tani që isha tu la, kisha harru, kisha heq mron dushin, e nëse kisha pa që me pas ujë të ngrohtë. Unë për herë kur lahem e heqi dushin. Edhe lahem shumë me shapka, se mendoj sikur të mbine i korrent, tu la, them qia rëp me vdek kot. Vari karin. Bablok, o çuna, po më gjynë njëri në i gjë më burr, më gjynë Hajde njëri 10 pikë, 10 pikë, që tash 10 pikë, veç 10 pikë, veç 10 pikë. Dushin e kam Lamborghini në Allia, se kurse këtu akoma se kam vënë Lamborghini. 10 pikë, 10 pikë, 10 pikë, 10 pikë, 10 pikë. Dush Lamborghini, Hajde, veç 10 pra pikë për që një ja herë. racën. E, ta çuna, 007, herë faleminderit. O çuna në erdysh o bablok. Filipe, faleminderit. Hajde në herë 2. Çdo sen Pa për hajde në për dy erdysh, është po gjynë njerëz. njëri Çdo qisha sen për dy. Gjynë njëri në i gjë t'i bëjmë super mega pyetje. Gjynë njëri dhe më bëni krejt follow se është account i ri o çuna. Hajde për dy. Krejt follow se është account i ri. Njerëz, ju lut, na e kemi një dënim Bëj special pyetje, për po normal që do i Kosovën, bëj për dy. pyetje. Normal që do i bëj pyetje. O kozak, thot njëri. Hajde, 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 priti herë. Priti herë të marroj lojën. Hajde çuna në erdyshe burr. Pa është gjynë i shok, a se kena Hajde. një shok. Imagjino me ardh Semi Dubai me ja fut një dy TikToka, bam, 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 bam. Maro Hajde kejt bash, kejt bash, kejt bash. Hajde, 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 o çuna, po na Njerëz gjynë për njëri dy. më një gjë. Çdo sen gjihet për dy. Hajde dikush e kemi. Po çuna, po na dënim gjynë special njëri më për- një gjë, të filloj me pyetjet, më rishifsha nona. Hajde. Kjo, po O, mos, pa, o edhe çuna. pak, edhe pak. E, ce, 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 Hajde, mos më leni. edhe pak. O she, o bablok, po mos më leni. Po njerëz, mos më leni, ju lutna. Hajde 007, faleminderit O, shumë. ka për zona, 007, respekt. ju keni- Hajde, re, çuna, Ju lutna shisha, kemi një mos, dënim ta fitojmë special për një lojë. Kozokin. Hajde. Po gjujër në njërin e i gjëri, shifsha motrën. Ket bashkë, po njerëz. Kena shif shejtanin e i shifsha motrën pje. Hajde, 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 hajde. Krejt, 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 krejt. O moderatora mi blloko disa pidha motra që janë këtu te live, nuk dua as të ma shohin fytyrën, jo më të jenë aty. Por nuk dua as të më shohin, as të më ndjekin. Mi hiq ca motrë shima, du vetëm njerëz tamam, a kupton? Shta llumin, që du llumin, dikit llumi të rritë llumi, aty ku e ka venin. A ka mundësi? Njerëz, fund, dikush hajde kemi një dënim special për Kosovin. Me i ka pidhë rëpë, se s'ka pidhë motra me marrë më pengu, të shikësha motra. Një shirë pengu të... E kena dënim super special. Super dënim special e kemi. Një dënim special e kim keni mu befasu, ne? Hajde, njerëz, 007, plutna. Veç që t'loj, veç që t'loj, veç që t'loj, veç që t'loj, veç që t'loj. Fillojnë pyetje tani o çuna, shpërndani live-in, sepse janë pyetje të forta. Atë shpërndane? Shpërndani o çuna. Goza të thuj ti kare. O vllai, le, o çuna tani ngjoni këtu se mrapa. Jo, Fon, jo gjithë pyetjet. Ta djeg njerëz. O çuna, jo gjithë pyetjet pyete këtë karin, pyete këtë karin, pyete këtë karin. Vlla. Ndryshojmë lojë, ndryshojmë lojë vlla. Shkojmë tjetër histori. Kalojmë faqen, keni ngel te i faqe, ndrojeni. Tani pyetje të forta, jo kot, po po, tani ka pyetje të forta, e di ajo. Mos! Oh, edhe pak, edhe pak. Mos e na fikët. Hajde, hajde, hajde edhe pak. Pasha edhe pak, mërë, pasha edhe pak, mërë. Q, o, 007, shumë faleminderit, Beqi. Po një dënim special kena me ja bo. Një dënim special keni mu befasu edhe ju vetë. Për dënim. E, jari, e jetu në gjua, po jo? Po, po. O këza, thot, kthuj këti jarit, qatë mostra shka, kthuj këti jarit, thot, pse ke bo botox? Na thuj arsye, pse ke bo botox? Pse kum desh diçka me ndry, me provu. Hajde, më që zgat shumë. Jo, jo, qa, tani po jo, do të kthesh përgjigja kthehet tamam, nuk është. Kum desh me provu, me kështu që shumë më ka dhënë mundësia me reklamë edhe çto. Okej. Okay. Po Kozak thot, thuj këtij jarit, po? cila ka qenë aventura më e bukur që ke bërë në jetën tënde? Tani vjen pyetjet lehta. Po në viti 2021, 2000 Qa ke bërë? Në maj deri në 2021. O vlla, edhe një herë se harrova me të pyet. Prej vitit 2019 deri në 2021. O vlla, në çfarë veni ke bë botox? Me të pyet, më fal. Ja, le tash u kry ajo pyetje. Pse ke bë botox në shumë vene rëpta? Jo, jo, u kry ajo pyetje. Hajde pyetjen e tretë, Kozi. Okej. Okay. O Kozak thot, pyete njëherë Sametin, a i ka thënë i kushurini vet, na more fytyrën më rrot kari. A të ka thënë Ero, për shumë, ka raste në njoni mu më ka thënë, mu personalisht dhe mu më kanë thënë, s'po them se jam më i mirë se ty. Jo, jo, s'më ka thënë kurkush. S'ka thënë njoni ç'a bë më rrot kari se na more fytyrën më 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 ja. rrasë poshtë. S'kam thënë. Hajde, hajde pyetjen tjetër. O Kozak, pyete pak këtë, thot. Pash Zotin.